ishte e mbytur në stres. Ish konkurenti e emisionit të dashuris befason me atë që thot për Bora Zemanin, bën deklaratën e papritur dhe për Arjan Konomin, lidhja me Donaldin. Ish konkurenti e emisionit të dashuris, Astriti, i ftuar në një emision ka folur mbi eksperiencën e tij në programin e dashuris, teksa tregoi vajzën më të pëlqyer për të cilën edhe u deklarua prapër rrushën. Astriti dha dhe komentin e tij në lidhje me Arianin, Olsen dhe Borën. Me sa duket, me njërin prej tyre, diku hatri ka ngelur, edhe pse nuk e shprehu shumë të gjithë situatën. Çfarë mendimi ke për Arjan Konomin, Bora Zemanin dhe Olsa Muhamedin ka qenë pyetja ju drejtuar atij. Arjan Konomin, kur e kam parë në fillimet e tij në Big Brother, thoja se a do vinte ndonjëherë dita që ta takoj, sepse kisha shumë respekt të madh dhe e shikoja çdo ditë se po përfitoja diçka të bukur nga ai. Kur e takova vërtet mu bë qefi sepse është një njeri me vlera shumë të mëdha. Ai disa herë më sulmoi mua, por unë thjesht i thoja se çdo gjë do e mësosh me kohën dhe nuk do të dalin fjalët e tua. Bora është një moderatore shumë e mirë shqiptare dhe kam shumë respekt të madh për të, por dua të them se këtë kohën e fundit nuk ka qenë mirë Bora. Para se të fillonte Big Brother, unë nuk kam qenë pjesë e programit, por kam dëgjuar nga të tjerët se ka qenë shumë stresuese dhe nuk i ka patur ato emocionet si në fillim kur ka nisur lidhjen me Donaldin. Por tani po shikoj se është rikthyer të njëjtat ndjenja dhe është më e qetë psikologjikisht. Por Olsen kam shumë respekt sepse ajo na dha një mundësi që të dilim në televizion, që të jemi personazhe publik dhe dua ta falenderoj sepse nuk ka marrë asnjë gjë të keqe nga Olsa, vetëm të mira dhe përfitime nga ajo.